shkaqet ishin. Shkaqet ishin. Në varësi të kushteve përfitime dhe rrisqe. Fëmijët nuk paskan sasi të mëdha oksigjeni në trup, se kanë trupin e vogël. Dhe mos funksionimi i marjes oksigjenit në momente të caktuara për shkak të ngushtimit të ezofagut apo të kudiun se të rrugëve të rrymarjes, nuk e ndimo ka një trup të vogël, ndimo një trup të madh. Edhe një studim që ishte bërë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 2013 nga një universitet i Washingtonit, tregonte 44 humbje jete të fëmijëve nga sedatimi, që do me thënë pra të fëmijëve me probleme në dhëmb apo dhëmbë, nga sedacioni që është edhe lokal, deri te general. Pra, nga sedacioni i mënyrave të ndryshme që fillojnë nga i lokal ose edhe më i thjesht, deri tek ai general. 44 humbje jete fëmijësh nga 2 deri në 5 vjeç. Bota i është larguar kësaj metode. Ndërkohë ne bëjmë reklama të mëdha, ky xhaxhu ka reklama të mëdha në Rina, si thot anestezi generale. Mjeshtri. Ky është mjeshtri. E kupton? Tani ky mund të jetë mjeshtri. Mund të jetë më i miri. Por ky rast duhet parë. Fëmijët ja kanë dhënë djalin të sakt. Djali në moshën 6 vjeçare apo 9 vjeçare ka bërë operacion në zemër. Jo 6 vjeçare, 9 vjeçare, mujore. 6 mujore apo 9 mujore, se mbaj mend. Këtë apo në këtë moshë, pa mbushur 1 vjeç, ka bërë operacion në zemër. Ka bërë anestezi të përgjithshme dhe nuk ka pas problem nga anestezia e përgjithshme, aq i vogël sa ka qenë. Domethënë se gjërat janë bërë mirë. Në atë kohë, atëherë si ka mundësi që djali është më i rritur dhe nga anestezia na vdes? Më duhet bërë një diferencë tua midis herës së parë. Një jetë studimi amerikan i 2017-s që unë e solla si shembull. E largonte anestezin generale nga klinikat dhe thoshte që vetëm në qendra spitalore. Qendra spitalore, sepse çfarë mbetet, bënte pyetjen, çfarë mbetet një anestezisti që ndodh një histori e tillë me një fëmijë, të marr policin, bënte pra humor të zi. Të marë policin dhe të thërres në din policin tani? Jo, në një spital, thoshte, në momentin që ka një problematik, aty thot, bjen këmbanat dhe afrohen 7-8 veta që janë mjeshtra për atë punë dhe mbarojnë atë punë. Pra, këto gjera kanë sjell problemin të fëmija dhe nuk është ka që thjesht. Ka dhe një gjë tjetër, po vijet të re, në këtë rast, një shoqëri që po i largohet, mediat po i largohen kësa një ngjarje. Kjo është një ngjarje shumë e rëndë. Dhe kjo është një ngjarje që duhet kapi kopertinat e me aperturat e televizioneve. Po sigurisht ka të bëjë me jetën e të gjithëve. Kjo është një ngjarje shumë e rëndë. Në fakt janë dy pika. Dhe po shohim që ne shqiptarët na shkon më mirë shqyrë që si ndodhi fëmijës tim. Dhe po shkojmë më mirë që u bë mjeki nderuar e imagjinav, çfarë do futet ai, po harrojmë se çfarë ka ndodhur. Tjetër gjë. Po shohin edhe këto të drejtësisë që janë sa familjarë të ati, që thonë, e mos e këta s'kan kra. Këta si ka njeri, si mbështet njeri, i shojnë për ftyr, i shojnë nga mënyra se si artikulojnë fjalit, unë nuk e di. Dhe, ndërko, kë njeri u që ka miq e shok, në blokon dhe gjitha mediat e të njëritit kra, nuk publikojnë shkrim e fare për këtë punë, nuk publikojnë asgjë për këtë punë, dhe vinë në inkriminimin total të një pjesët madhe të shoqërisë tonë me këtë histori. Kjo është e vërteta e kësaj historie. Dhe kjo është një histori shumë e ndyrë.